Ervis Martina, një nga 5 të dyshuarit e atentatit ku mbeti i vdekur Anton Nikaj, është dënuar këtë të premte nga gjykata e Tiranës me 90 ditë burg në mungesë, me akuzën e organizimit të lotarive të palejuara. Pas 23 seancave në të cilat Nikaj nuk ka qenë i pranishëm asnjëherë, gjyqtari Lazer Sallaku ka vendosur dënimin e Martinajt me burg. Martinaj prej 48 orës është shpallur në kërkim nga policia e Tiranës së bashku me disa persona të tjerë, pasi dyshohet se janë përfshirë në vrasjen e Nikajt dhe plagosjen e Ismail Gaxherit, pronari të lokal Moraga në periferitë të Tiranës. Por si përfundoi Martinaj në gjyq? Më 30 shtator të 2014, Prokuroria e Tiranës ju drejtua gjykatës me një kërkesë gjykimi ndaj Martinaj, të cilin e kishin gjetur fajtor për organizimin e lojrave të fatit të palejuara. Ishte operacioni fund marrëzisë, i cili zbuloi përfshirjen e Martinajt në aktivitetin e lojrave të fatit të palejuara, për të cilin më pas prokuroria kërkoi dënimin me 3 muaj burg. Martinaj në këtë proces, prej 23 seancash, është përfaqësuar nga avokatja i caktuar kryesisht nga shteti, Nevila Pushi, e cila kërkoi pafajësi për të, ndërsa ky nuk është dënimi i parë për të, pasi dy dënime të mëparshme janë dhënë me gjob, po nga gjykata e Tiranës.